Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka folur sot për herë të parë për projektin e dhëndrit të Trump Jared Kushner në Shqipëri. Rama deklaroi se 1 miliard dollar investime do të kthejnë Sazanin në pikën më tërheqëse të Mesdheut. Ai deklaroi se firma që ka propozuar projektin ka zhvilluar një sër resortesh në zona të mbrojtura nga UNESCO në vende të tjera të botës. Këto ditë Jared Kushner, një supermarket i madh amerikan dhe dhëndri i presidentit Trump, shpalli publikisht ambicien për të investuar në dy projekte më dha turistike në Shqipëri. Po ata që deri dje na tregonin Malin e Zi dhe Maqedonin si shembuj të paraqitshëm për zhvillimin e turizëm dhe për investimet e huaja direkte, sot flasim për rrezikun që i kanose Sazanit nga kthimi në një xhevahir i kurorës së art të turizmit mesdhe. Por e vërteta që ka rëndësi në këtë mes nuk është se sa pa lidhje janë këto alarme për rrezikun që i kanoset natyrës shqiptare nga ndryshimet e ligjit zonat mbrojtura apo nga zbarkimi në Sazan i firmës më prestigjioze të hotelerisë në botë, Aman Hotels and Resorts, e cila ka ndërtuar një duzinë strukturash në zona prallore të UNESCO-s. Ne nuk do të shesim as Sazanin dhe as një zonë tjetër me pronësi shtetë, tek as një huaj. Kudo ku të huaj do të investojnë në zona me pronësi shtetë, për të ngritur sektorin e ekselencës me pesyjen industrinë tonë të turizmit, shqiptarët do të jenë pjesë për mes aksioneve të shtetë. Dhe për të folur për këtë zhvillim, i cili ka tërhequr vëmendjen e mediave më kryesore amerikane, dhe jo vetëm, kam kolegun Denion Ndrenika në Amerikë. Denion, të përshëndes. Të një tjetër Thimi. Atë Denion, si të duk i lajmë? Pa dyshim, pas naftës në Shpiral dhe alabarit në shkatrimin e epidamnit, lajmi që do të merret edhe Sazani apo zvërnesi shumë mirë. Unë jam shumë i lumtur nëse të gjithë këto projekte do të realizohen, dhe pse them me një pikpyetje të vogël që druaj në të kundërtën. Ishulli i Sazanit si pjesë e shkëputur në periudhën geologjike nga Kuarpenari, i vazhdimi nga ishullit Karakterumit, ka qenë gjithë jetën e tij ishull ushtarak. Edhe në kohën e pashallokut Beratit, shpesh lihej me qira, ose për të vosur ditë, ose për një për tregtin vogël për ndaluar malla. Do të jetë vështirë shumë që Sazani të shndrojë ditën jo vetëm për karakterin ushtarak që ka, por edhe për elevin. Nuk kam qenë Sazan, rreth vitit 91, kam qenë gjithashtu në Karaburun, deri në kemën e Gjuhës, kam qenë në të gjithë zonën e Zvërnesit dhe Triport. Ndruaj se geografia e relievi është pak i papërshtatshëm. Natyrisht ne kemi një shprehje se çfarë bën paraja kur lëvohet ujin përpjet ose paraja e sjell ujin në Sazan, meqen Sazan nuk ka ujë. Tani e përmendë ujin di bie që të bësh një ujësjellës, si s'është problem, po pse s'është bërë. Që në vitin 91, në atë kohë kam qenë divizion e Vlorës, se më mend që erdhën inspektor amerikan për ta parë ishull dhe e theksuan këtë që ishin karakter i mirë këtu ushtarak. Patyshim pas 30 vjetë kjo nuk e pamundson një zhvillim turistik. Problemi është që nga relievi i dhe nga elementet geostrategjika do të jetë i përshtatshëm Sazani për të bërë një ishull i mirë pjull turistik. Dhe më gjithë strategjikë, sëse ne e tim historinë e përhesh, ose që farë ndodhë në brigjet adretive joniane, dhe do të jetë shumë të vështirë që komanda e NATO-s, apo strukturat NATO-s, apo komitetet usharake, të jenë ajtë të hapur për të larguar një element kaj të rëndësishëm gjithë strategjikë që mbulon të gjithë brigjet adretive joniane, kam një fushpame të jashtë zakonshme, për të shëndruar në një atrakcion turistik. Pa dyshim që mund gjendet një ndërmjetme, si që është rasti aeroportit Rina, se që shteti vazhdon të ketë një pjesë pronësish pra ushtria, dhe në që gjitha rastet për emergjenca, gjithmonë ka përparësi ushtria, pra ka shteti. Po ashtu do tjetë të mirë së ardhur që të kalojmë Kroacinë për një periudhë 6 vjeçare, kur asaj u deshën gati 40 vjetë që brigjet e Dalmacisë pikëpende në atraksionin më të rëndësishëm turistik, apo për Spanjën që në më pak se 50 vjetë e shëndroj komplet vinë saj në bregdetare në para turizm. Për do tjetë e jashtë zakonshë që ne për 6 vjetë dhe 2-3 vjetë të kalojmë Kroacinë dhe Spanjës. E dakord, po, ndalim pak të figura Gjerat Kushner, një figurë kontroverse në aty në Amerikë, me shumë hetime, për përdorimin e e-maileve private, e shumë gjëra të tjera. Tani,
ky personazh vjen në Shqipëri? Mua ajo